Nga një pikë vështremi rëndom, nuk në gjallë dyshime, mirë po brenda kësa shtëpje në veri të Mitrovicës, po kryeshin aktivitetet të jashtë legjshme, për të cilat u njoftua edhe policia e Kosovës. Në të po prodhoheshin kriptovalutat, pajisjet e të cilave u konfiskuan në aksionin organizuar nga policia e Kosovës. Në mëngjesin e hershëm të së martës, lagja afër stacionit të autobusëve në veri, u bë cak i aksionit. Nga aksioni i policisë këtu në veri të Kosovës u konfiskuan disa pajisje për prodhimin e kriptovalutave, si dhe një armë zjarri. Me të tilla operacione policore, veriu i Mitrovicës po përballet tash disa herë. Kjo pasi që përpjekjet e policisë së Kosovës për ta ndaluar prodhimin e kriptovalutave janë të vazhdueshme. Kësaj herë zyrtarët policor bastisën tre lokacione në veri në lagjën e Boshnjakëve. Dëshmitar të prodhimit po janë edhe qytetarët. Ky qytetar e drejtoi ekipin e të shtatë për në vendin ku dyshonte se bëhej prodhimi i kriptovalutave, e që për çështje sigurie nuk pranoi të fliste. Këtu dëgjohej edhe zhurma e tyre. A ju ka ndodhur për një pa, për shembull, ose... Si të qoftë, qytetarët serb në veri po e mohojnë faktin që aty po bëhet një prodhim i madh i kriptovalutave. Danilo Djogovic, si një i ri në mosh, ka një pikpamje interesante për këtë temë. For good reason, because there's been massive power shortages because... Për arsye të mira po ndodh edhe kjo, sepse ka pas ndërprerje të mëdha për shkak të ngarkesës së kriptovalutave. Me mirësjellje them që është një budallëk. Edhe Kosta Vučetić thotë se nuk ka dëgjuar për aksionet policore në veri. Nuk e di që ka pasur aksionet të policisë, madje nuk e di që janë prodhuar kriptovalutat. Ndërkaq një qytetar kosovar mendon ndryshe. Kum dëgjua shumë që e përdorin atë me të madhe. Edhe kum dëgjua edhe këto që rrim të madhe harxojnë, kështu që sigurisht veç kjo pjesë aknjen e një tretën e rrimë që hargjën Kosova, kjo pjesë aknjen e i hargjën. Për këtë aksion nga policia e Kosovës nuk dhan informacione. Prodhimi i kriptovalutave u bë jashtë legjshëm për arsye të krizës energjetike me të cilën po përballet Kosova.